Duke nisur nga e mërkura e kësaj jave, biznesi i vogël dhe i mesëm dursak do t'i rikthehet pagesës së taksave lokale, pas një amnistie lokale dhe absurd të miratuar me propozimin e kryebashkiakes së qytetit Emiriana Sako. Në fund të marsit 2023, pra në kulmin e fushatës elektorale për zgjedhjet vendore të 14 majit, Këshilli Bashkiak i Durrësit miratoi një propozim për të shtyrë në kohë pagesën e taksave periodike të mira bizneseve që ushtrojnë aktivitetin e tyre tregtar në qytetin bregdetar. Sipas atij vendimi, shkak për shtyrjen e pagesës së taksave ishte mungesa e stafit të Bashkisë së Durrësit. Këshilli Bashkiak vendosi të pranoi propozimin e kryetarit të bashkisë dhe të miratoi shtyrjen e afatit të pagesës së taksave dhe tarifa vendore për vitin 2023, nga data e 20 prill deri në datën 31 maj 2023. Për shkak të mungesës së stafit në sektorin e të ardhurave pranë drejtorisë së taksave dhe tarifave vendore, thuhet në vendimin numër 111, datë 30 mars 2023, të Këshillit Bashkiak të Durrësit. Argumenti i dhënë në vendimin e Këshillit Bashkiak jo vetëm që është antiligjor, por është edhe absurd. Ligji për taksat parashikon shtyrjet e afatit pagesave vetëm në rastet ekstreme apo të pamundësisë së theksuar për ushtrimin e detyrave nga administrata publike. Shtyrja e afatit të pagesave së taksave u vendos për herë të fundit gjatë periudhës së karantinës së detyruar për shkak të COVID-19. Ndërkohë, mungesa e supozuar e stafit bashkiak për mbledhjen e taksave nuk parashikohet askund si një nga format për të rështyrë pagesën e tyre. Kjo situatë krijon dyshimin se propozimi i kryebashkiakes së Durrësit Emiriana Sako, i mbështetur nga Këshilli Bashkiak një ngjyrësh për shtyrjen e afatit të pagesës së tarifave, është një manovër elektorale për të joshur qytetarët që të votojnë në favor të saj dhe Partisë Socialiste që e kandidoi. Partia Demokratike ka denoncuar qindra raste të shpërdorimit të pushtetit publik në favor të fushatës elektorale për majorancën e Edi Ramës.